për të marrë një certifikat prënësi e vuajnë edhe banorët e vjetër të Tiranës. E tillë është historia e një prej trashëgimtarëve të familjes Fortuzi në kryeqytet, që vendos të drejtohet platformës së bashkëqeverisjes. Kisha 10 vjet, kisha aplikuar për certifikat pronësie, një shtëpi të trashëguar autoktone tiranase, por kisha shkuar shumë herë dhe asnjë gjë nuk kishin bërë. Mban me vete se nuk besohet akoma, s'ke faj. Por nuk do të jenë më keq të shumta ankesat ndaj zyrave të Aluiznit dhe hipotekave pasi qeveria të mbyll këtë mandat, sepse kryeministri ka premtuar digitalizim të dokumentave të pronësisë. Është shumë më lehtë ta thuash se ta bësh, por është një domosdoshmëri dhe besoj që ne do t'ja dalim dhe do të vi brenda këtij mandati dita që platforma e bashkëqeverisë do të jetë jo më vendi ku shumica e ankesave lidhen me Aluiznin dhe me ZRPP-n, për arsye të një trashëgimie shumë të rëndë, por vendi ku rastet që lidhen me dokumentet e pronësisë të jenë raste minimale. Një tjetër shqetësim që nuk e gjetur zgjidhje vjen nga tregtarët e makinave, të cilët nuk lejohen më të importojnë asnjë autovetur me moshë më të madhe se 10 vite, e që nuk përmbush së paku normën e motorit Euro 4. Nuk janë në sallë, por kryeministri u përgjigje pas ankesave që i kanë drejtuar në celulare në rrjetet sociale. Ai u thotë se do të ulen e do ta diskutojnë. Duke u nisur nga parimi që ne nuk i dim të gjitha, dhe që çdo vendim dhe çdo mas që ne marim në të mirë të vendit, në të mirë të qytetarëve dhe në funksion të së ardhmes është e përmirësueshme, ja vlen që me këto subjekte të bëhet një ballafaqim dhe nga ballafaqimi të fitojnë të dyja palët. Nga takimi i përjafshëm me koordinatorët e platformës së bashkëqeverisjes, kryeministri Rama u rikujton qytetarëve se miku më i mirë që ju zgjidh problemet është Shqipëria që duam pikal.